Janë ma ripetitive, pothuajse ma minimaliste. Për shembull, kaq mbaroi fraza. Do ta zë, do ta zë, do ta zë ma, do ta lë më. Kaq është fraza. Poetika deri diku edhe i bashkon. E, arsyeja pse u këndohet këngëve, Po. edhe i bashkon. Por kjo është edhe shumë universale në gjithë botën. Karakteri është, e, frazat janë të shkurtra, nuk janë shumë melizmatike të gjata, siç ndodh në muzikën të ashtu quajtur nga ky termi mesdhetare pak më poshtë, nuk janë si këngët e Tiranës, janë me shumë më të gjata, shtrirjet janë të ashtu quajtur melizma, melizmatike. Janë ma ripetitive, pothuajse ma minimaliste. Për shembull, kaq mbaroi fraza. Do ta zë, do ta zë, do ta zë ma, do ta lë më. Kaq është fraza. Pastaj vazhdon. Kjo përsëritet, përsëritet, përsëritet derisa shkohet edhe në ndryshim tonaliteti, në ngritje. Këtë ka dhe kanga zadrimore. Kjo i bashkon shumë. Zadrimin, edhe malësinë, qoftë edhe kangët mirditore, malësia e Mirditës, me polifoninë. Po. Një farë mënyre.